Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulina Sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Të gjitha falënderimet, adhurimet, lavdërimet janë për të madhin Allah, krijuesin absolut. Atë e falënderojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet tona, selamet tona, duat tona më të ngrohta ja adresojmë njeriut më të dashur të Allahu Gjelle Shanuhu, Muhammedit sallallahu ta'ala alihi wasallam, familjes e tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe që do ta pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë Allahun krijuesin absolut që na ka mundsuar edhe një ditë tjetër të kalojmë në muajin e xherimit, muajin e rahmetit, muajin e bereqetit, muajin ku Allahu Gjelle wa Ala lëshon mëshirën e tij të madhe, muajin ku Allahu Gjelle Gjelaluhu i pranon duat, lutjet tona, pendimet tona. Allahu na forcoft, Allahu na falt inshallah. Vëllezër dhe mi të nderuar, me lejen e sotit, me lejen e Allahut sot do të mundohemi të flasim për disa këshilla të Aliut radiallahu anhu, këshilla këta që janë shumë të vlefshme, këshilla këta që janë shumë të frytshme, këshilla janë që këta njeriu e drejtojnë një kahje që Allahu do t'jeti i kënaqur, dhe padyshim kështu në këtë mënyrë vetëm mbasi i ka mësuar pejgamberi sahabët e tij në ndërta dhe Aliu radiallahu anhu do të ishte i kënaqur me ne. S'ka dyshim se Aliu radiallahu anhu i takon një grup njerëzve për të cilën Allahu me pejgamberin na ka dhënë myshde se ata janë nga xhenetlit. Pra janë nga ata të cilët Allahu do t'i bashkojë me pejgamberin alayhi salatu wasalam edhe pejgamberët tjerë në xhenetet e tij. Allahu na mundsoft edhe neve me Aliun së bashku të jemi në xhenetet e Allahu Teala. Mi po për me e meritu këtë xhenet s'ka dyshim se sikur që teravite e kalume që kemi diskutuar dhe kemi bërë muhabet, nevojitet diçka me punue, diçka me lëviz, diçka me dëshmue. Ndëgjoni se Aliu radiallahu anhu që ka thot, duke thonë se nëse tek një person dëshiron që më qenë i lumtur, i kënaqur në këtë botë, që me shijue të mirët e kësaj bote, edhe me shiju të mirët e ahiretit pra xhennetit, atëherë ky musliman, ky njeri duhet të praktikoj disa nga këshillat të cilët ai ka mësuar nga pejgamberi alayhis salam. Dhe thot se ai që e njeh Allahun, pra këshilla e parë e tij fillon në këtë mënyrë, ai që e njeh Allahun, pra është prej banorëve të xhenetit, prej banorëve të mirëve, prej atyre të cilët do të jenë të shpërblyer, ose ai që e njeh Allahun dhe i bindet atij. Me një fjalë mënyre, Aliu radiallahu anhu na bën me dije dhe na thot se o ti njeri, apo do me qenë i lumë të këtë botë, apo do me qenë ti i prej banorëve xhenetit, sigurisht që ne gjithë së bashku do të kishim me thonë, po ja Ali. Atë, ai thot, ai që e njeh Allahun dhe i bindet Allahut, dhe ai do të jetë prej banorëve xhenetit. Pra nuk mjafton na vetëm me ditë se me njoftë Allahun, se ta njohësh Allahun në kupton të njohësh krijesat e tija, të njohësh, të meditosh në krijimtarinë e Allahu Gjelle Shanuhu. Pra të mendosh për yjet, për diellin, për qijet, për njerëzit, për xhalleset e tjera, kush është krijuesi tyre? Këtë kanë me thonë Allahu. Pa mjafton kaç me thonë Allahu? Jo. Mos e pidish që ka Allahu krijuesi gjithësisë, atëherë bindju Allahut. Çish më bind Allahut? Çka të ka urdhëruar Allahu në Kur'an? Që të ka thonë orë u bjem, veproje se i ki obligim të, ti dush me e praktiku ata.
me falë namazën për shembull, me dhënë zakatin, me agjeru agjerimin, me respektu prindin, me respektu e kojshin, mos mi bo zullum tjerve, mu largu edhe nga të këqija që Allah ty të ka ndaluar. Ka ndaluar nga ato gjëra që janë të dëmshme, por në anën tjetër të ka ndaluar që ty të ka dënë me të sprovu Allah. Pra mi u bindë Allah Teala. Mi u bindë, sidomos falënderimet tone duhet mi dëshmu me namazet tone, me 5 kote namazet. E dyta po thotë Aliu radiallahu anhu, që donë me qenë ky person i shëndosh në këtë dunja, pra i mirë, i lumtur këtë dunja, edhe dëshiron me qenë i lumtur dhe xhennetin ahiret, atëherë ai duhet me njoft shejtanin dhe mos mi u bind atij, po thotë Aliu radiallahu anhu. Pra, me e njoft shejtanin dhe mos mi u bind shejtanit. E çish me njoft shejtanin? Shumë kollaj është. Aq kollaj është sa që gjithë një muna mu njoftu që për momentin. Qysh? Shikoni se çka ka urdhnu Allahu. Shikoni, atë ka urdhnu Allahu me falë 5 kote namazit? Po. Shejtani vjen ty thot, jo mos e fal namaz. Alo i rijeti. Çfarë të bën tash? Ki kote. Deri ku ti bash 10 vjet ki alo ko. Shejtani është ky. Allahu thot agjero agjerimin. Shejtani vjen thot tyje ku agjerohet bre këtë kohë të gjatë, këtë kohë të nxehtë, agjerohet thot, kjo është shejtani. Allah thot jebe zakatin, shejtani vjen thot tyje, hajtë bre se dha e din me punu, hajtë edhe ato leje me punu e. Thot Allahu të ka urdhru ty diçka, shejtani vjen ty thot mas e veprata. Në anën tjetër, Allah për shembull ta ka ndalu zinan. Kurse shejtani, nëse dush me njoh shejtani, shejtani vjen me vezveset, intrigat e tia, vjen thot tyje, bëne zinan, bëne se ti i ri, ti i pashëm, ti i bukur, ti i car, ti i fort. Shejtani Allahu ta ka ndalu ty për me pi alkoolin, so është i dëmshëm, është i haram, është ta ka ndalu Allah. Shejtani vjen thot ti pi alkoolin se ti i ri, ki nevoj, dush me pije kështu me radhë. Shejtani mallkuar në anën tjetër të tyje të mashtron me intrigat, mashtrimet e tia, duke të mashtruar me ata mashtrime që Allah ty të ka ndalue, kurse ai vjen tyje të afro dhe të bëje këtë. Pra kjo është shejtani. Atëherë, a pe njofim shejtanin? Po pe njofim. E çka me po? Atëherë Aliu po thot radiallahu anhu, mos ju bind këti shejtanin se ky është zullumçar, ky është mashtrues, ky është ai i cili ty don me të mashtru dhe me të fut në xhehenem. Ky është ai shejtani i cili don me të larguar nga mirësitë e Allahut në këtë botë dhe botën e amshueshme. Mos ju afro thot, mos ju bind shejtanin pra. E treta vëllezërim të nderuar, është se Aliu radiallahu anhu ka thënë ai që e një të vërtetën edhe e pason këtë, është për aty e cilët Allahu do t'ja hap rrugët e xhennetit në ahiret dhe do t'ja hap lumturit e kësaj dynjaje. Pra, na pedim që është vërteta e vërtet, atëherë duhet me pasu atë vërtet. Kurani e dim që është fjala e Allahut, është hak e vërteta mbi vërtetës. S'ka të vërtet më të bukur dhe më të madhe se Kurani. Prandaj çka me bëj atëherë me Kur'an? Me pasu Kur'anin vllai dashur. Me pasu, me shku mbrapa Kur'anit, mu lodh pakës mbrapa Kur'anit, me sakrifiku, me dëshmu vetën tonë me Kur'an, nga të të mira që Allahu neve na ka mundësue. Pra atëherë, penjojmë vërtetën, ta pasojmë të vërtetën. E katërta, Aliu radiallahu anhu ka thonë, ai që e njeh gënjeshtrën dhe largohet nga gënjeshtra dhe gënjeshtarët. Kjo është për aty në cilët i ka cilësitë e mirësisë kësaj dynjaje dhe të mirësisë e ahiretit. Pra, gënjeshtra është gënjeshtër, rend, gënjeshtra është dallavere, dhe mas e pedi që është gënjeshtër, largoju për i gënjeshtrës, largoju për i të këqijave nga se gënjeshtra të qënë në humner, gënjeshtra të qënë në vendet të cilët shejtani është i kënaqur me ta. Ne e thatëm, shejtani dëshiron ata gjëra që Allahu t'i ka ndalue. Shejtani nuk i dëshiron ata gjëra që Allahu t'ka urdhëruar tyje. E katërta, e pesta, ai që e njeh dynjan, pra
Pra, a bëdon me qenë prej xhennetlive? Ka thonë Ali radiallahu anhu, atëherë thot, ti e njohsh dunjan dhe largojo për dunjas. Mos u baravit vetëm me dunja. Keni vrejt vëllezër të mi të ndrua sa një fatkeqësi është e madhe, për arsye se tan ymri i këtij njeriu ti shkon të punu për me bën një shtëpi një kerr. Dhe vjen koha i shkon ymri krejt për një shtëpi, për një kerr, për gjithçka. S'po them që mos më punue. S'po them që unë nuk duhet me u mundua kjo dunja. Mirë po, mundimet e kësaj dunja s'duhet me na harru neve të mirat e ahiretit. Apo na të punojmë të baravitemi, ama mirë po mos na ndaloj marrë në xhami neve kjo. Apo mos na ndaloj 5 minuta, 5 kote namazit që mi falna. Puna, vjen koha namazit, ndale punën, fale namazit. Masa ne pra vazhdoj të punën, pra vazhdoj bereqetin. Mirë po, kjo dunja nuk duhet neve me na harrua ahiretin. Se Allah po na mëson shumë mirë neve. Rabbena atina fid dunya hasana. Po na mëson qysh me bë dua në Kur'an. O Allah, na dhurohet mirat e dunjas. Do të na duhet mi kërkut mirat e dunjas. Mi po, të nderuar besimtar, duhet që edhe na me kënd kujdesshëm që mos me na mashtru dunja e kene me na kaplu neve e me harru Allahun ai cili na e ka kriju dunjan, i ka kriju gjitha këta. Dhe e fundit Aliu radiallahu anhu po thot të nderuar besimtar, ai që e nje xhenetin dhe e kërkon xhenetin është prej xhenetlive. E për me kërku na për çembull këtë dëshirojmë për shembull pas një kerr, apo kemi qef me pas një shtëpi. Për me pas çfarë shtëpinë, duhet pakës mu angazhu, mu lodh. Për me pas një sen qef, duhet me dëshmu ata me punë që kërkohet për me pas ata. Edhe xheneti i kërkon disa parimi, i kërkon disa gjëra. Na i cekëm fillim, cilët ishin ata, pra që kjo pika 6 i përkufizon gjitha ata 5 pikët e para, po i përmend një këta dhe ta kemi në kokët tona. E para ishte me e njoft Allahun dhe me u bind atij. Pra me njoft krijesat e Allahut, se kur ti njohësh krijesat e Allahut, atë mas e pidi që Allah është krijuesi i gjithçka, dush me u bind atij. E dyta, me njoft shejtanin sa sherxhi, është mashtriues, është tridhues, është idiot, atëherë s'duhet me u bind atij. E treta, me njoft të vërtetën dhe me u bind atij. E katërta, me njoft gënjeshtër dhe mu largu pi gënjeshtës. E pesta, me njoft dunjan dhe toft neve familjarë tanë dhe gjithë besimtarë tjerë. E sidomos Allah i nimoft gjithë dhe aty në vëllezërve, kudo që janë duke hekur nga zullumçar në botë, kudo ata musliman që janë duke hekur nga zullumçar, Allah i nimoft atyme. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والحمد لله رب العالمين.